Kryetari i shoqatës së onkologëve të Kosovës, Arben Bislimi, tha se për mes këti bashkëpunimi me shoqatën e onkologëve të Shqipërisë, po dëshmohet se këto dy shtete nuk i ndan as bashkëpunimi në fushën e shëndetësisë. Derisa theksoi se numri të prekurave me kancer të gjirit është në rritje edhe në Kosovë, Bislimi u shpreh se deri në shtator të këtij viti janë regjistruar 270 raste të reja me këtë sëmundje. Nga viti në vit ne punojmë në klinikën e onkologjisë dhe thiremi në raste të reja. Vitin e kaluar kanë qenë diku 350 raste të reja me kancer gjiri. Këtë vit deri në shtator 270 dhe po presim që këto shifrat të jenë prafërsisht këtu, rreth 340-350 raste të reja me kancer gjiri. Nuk është ka një rritje ndoshta të vogël, signifikante, por sëmundjet malinje në përgjithësi në nivel global, edhe kanceri i gjirit në veçantë, edhe në Kosovë, por edhe në nivel të globit të botës, janë në rritje. Kryetarja e shoqatës së onkologëve të Shqipërisë, Silvana Çeliku, tha se një aktivitet i tillë ka qenë detyrim për mjekët. Ky aktivitet është një detyrim, sepse nuk jemi thjesht komshi, por në fakt jemi i njëjti kom, jemi vëllezër, jemi motra, dhe detyra jonë kryesore është pikërisht që çdo gjë ta ndajmë së bashku. Unë jam sot vërtet shumë e nderuar dhe shumë e emocionuar, sepse shoh që këta aktivitet e organizojnë pikërisht të gjitha ta mjek për të cilët ne, si shërbim onkologjik, kemi patur një detyrim dhe kemi formuar, se të thuash, bazën. Kryetari i Odës së Mjekëve të Kosovës, Pleurat Sejdiu, paralajmëroi se në kongresin e radhës, temë kryesore do të jetë onkologjia dhe mundësit për avancimin e këtij reparti në Kosovë. Këtë që po fillon më sot, do të vazhdoj. Dhe të jetë këj kongres në të gjitha sukseset, hapi apo hapja e kapitullit të kongresit të madhë të vitit të ardhshëm, të cilin presim që qështet e onkologjisë të trajtohen mund disiplinar, të këtë luar prej diagnostifikimit si mazane trajtimi në internistik, ati kirurgikale trajtimi onkologjik, dhe një kërsisht besoj që ajo konferencë, apo e puna drejta ajo konferencë, do të hapë një kapitull që duhet të diskutohet në Ministrinë e Shëndetësisë rreth çështjes së onkologjisë specializuar. Në konferencën e parë mbarkombëtare organizuar nga Shoqata e Onkologëve të Kosovës dhe atyre të Shqipërisë, ishin të pranishëm onkolog edhe nga Turqia.